Cili ka më të dhimt ma shumë? Bostoni. Pse? Se Bostoni ma i ronë. Po kryja dhem. Kryja dhem. Po Bostoni më kur ta më shon, ta më shon kryje më. Po ti thome Bostoni! Po prej Bostoni dhem kryje. Ja, mama, si të më mëshon kryje, më shka mi bo? Përshëndetje. Orhan, ti je Orhani. Po, Orhani. Orhani prej kaj ti? I Shkupit. Orhani prej Shkupi në Prishtinë. Çfarë e mire qiti sot? Po, të në të mirat e Prishtinës. Jo të në të mirat e vërtet. Po, valloj. Orhan, nëse e ki një bostan edhe një arë, edhe je i martu? Po. Edhe nusja ti qet pi katit 7, edhe të bin krye, bostani dhe ara. Cili ka më të dhimt ma shumë? Bostani. Pse? Se Bostani ma i ronë. Nuk thash cili bje ma shpejt, po cili ka më të dhimt ma shumë? Bostani. Bostani. Po. A i han arat? Po. I han. Po. I han thyme a pa thy? Thyme. Në ma thyme sa i me këshitës, Thyme, ha? Ngam, a e ki marak bostanin? Shumë. Unë e tham, se në shumë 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 e ki marak, Shumë, ha? shumë, Unë e kam marak bostanin, veç që i ka fara që ka marak. Ka edhe pa fara. Po ku me gjetë? Në Greqinës. Ngam, cili të dhem ma shumë bostani? Unë e kam një pyetje të ndryshe. Unë e tham që ma shumë të dhem kryet. Po kryja dhem. Kryja dhem. Po Bostani më kur ta më shon, ta më shon kryje më. Po ti thome bostani! Po prej Bostani dhem kryje.